Dospí. Dëshum jetë e në kitë barake. Këtë dëshirë Pamela Jahja e shprehu një muaj më parë, por prej datës 27 janar, ajo nuk jeton më. Vetëm pak ditë pasi kërkoi të kishte një shtëpi. Ka qenë ministri, zoti ministri, ku kishte nevojë për votimin, në ashtë në fotografi me vajzën që më ka vdekur. Cili ministri? I ministri Erion Velia, zoti Erion Velia, që sot është i qeshe sociale. A i më patë premtu, që i patë premtu në vajzës, që ku do të që gjagjë ty, ku do të që gjagjë me shpi ty, do të gjenë shpi të bukur, gjagjë, i ka thanë. Ku vje puna, fjallën nuk e mbajti. 7 vjeqarja nga mali i bardhi Kurbinit, gjeti vdekjen pasi si pas mjekve ishte me pneumoni. Familja e saj jeton në kushte ekstreme dhe të afërmit thonë se ftohja e vajzës në banesën gjysëm të shëmbur ishte shkak i vdekjes. Kërkoj të rrisë në fin tjetër, që një hiku, pasen të rrisë në tjetër. Por Sadik Jahja e denoncoj vdekjen e vajzës në prokurori. Përveç kushteve të jetës të ti mizerabel, a i akuzon edhe mjekët për vdekjen e vajzës. Ku mbarej nga tëftoftit, nga hilacet e gabura si i banë mjekimet e gabura? Ku e banë mjekimet e gabura? Në spitalin e lacet. Në këtë mjerim të familjes Jahja, jeton edhe motra më e vogël e Pamelës. Urojmë që dëshira e 7 vjeqarës, parëse të largohej të bëhet një realitet për voglushen tjetër.